përdorimi fjalëve të huaja, zhvillim natyral apo diçka që duhet ta evitojmë? Po na ndihmon, na krijon ndoshta probleme, po e cënon gjuhën, cila ndoshta do ishte më saktë? Unë kisha thënë se shkakton më tepër probleme se sa ndihmon. Mirë po, edhe diçka që dua të cek është se është e pashmangshme. Po. Nuk mund ti largohemi atë shumë, sa do ishte idealja. Mirë po, në këtë rast, kisha thënë, të përzjedhim ato se çka marrim. Nëse ka ndonjë fjalë, ndonjë shprehje të cilën nuk e kemi në gjuhën tonë, s'kemi çfarë bëjmë më marrim. Edhe më duhet ashtu, edhe doja ta thoja që kemi edhe mungesë në gjuhën shqipe, sidomos për gjërat e reja që dalin apo këto terme të reja, kemi edhe mungesë dhe shpeshherë ndoshta edhe deshëm apo s'deshëm duhet të përdorim një. Disa që janë terme të reja, të cilët janë futur tash edhe në gjuhën angleze, ndoshta sepse ajo është gjuha me të cilën më tepër kemi kontakt përmes telefonave dhe teknologjisë, po, është e vërtet se ka fjalë aty që nuk i kemi ndoshta në gjuhën shqipe. Mirë po, unë mendoj se shpesh herë as nuk e dim se cilët fjalë ka në fjalë gjuha shqipe dhe shumë njerëz marrin se më e lehtë është më konsumuese dhe e marrim atë që e kemi më prezente. Po, fiks, e kemi për ditë, domethënë, përballesh me të më shpesh se sa përballesh ndoshta me këto që i kemi në gjuhën shqipe, sepse siç e thënë kemi shumë fjalë që ndoshta nuk e dim as që ekzistojnë, se kemi dëgjuar asnjëherë. Po, nuk i shohim, nuk i lexojmë dhe ka shumë njerëz që fjalët e reja të gjuhës shqipe i marrin nga Ismail Kadareja, sepse tjetër kund nuk shohin një ekspozim të tillë ose një njohje e këtyre fjalëve.